Mosfunksionimi i hidrovorit të Porto Romanos, sipas Lëvizjes Socialiste për Integrim Durrës, ishte shkaku kryesor i përmbytjeve në Durrës, si pasojë e rreshjeve të shiut. Sipas kësaj force politike, edhe bllokimi i kanaleve kulluese ka ndikuar në situatën e krijuar. Por dhe mirëmbajtjes dhe kullimit të kanaleve kulluese nuk është në gjendje të mirëmbajë kanalet, pasi nuk janë siguruar mjetet e nevojshme. Projekte të shumta abuzive kanë bërë që një pjesë e mirë e tyre të mbyllen ose të tjetërsohet funksioni i tyre, deklaron Lëvizja Socialiste për Integrim Durrës. Përpos mosfunksionimit të kanaleve kullues, problemi më i madh dhe urgjent mbetet hidrovori i qytetit. Ndërtimi i portit të Porto Romanos ka sjellë një rritje të nivelit të detit duke rrezikuar digën, por edhe duke nxjerrë jashtë funksionit hidrovorin ekzistues. Si pasojë e rritjes së nivelit të detit dhe bllokimit të grykderjes së hidrovorit janë shkaktuar përmbytje pasi pombat nuk kanë forcë shtytëse, gjë që sjell edhe mosfunksionimin normal të hidrovorit. Pasojat janë të dukshme në qytet dhe fusha të përmbytura. Masa duhet marrë menjëherë. Të lihet propaganda boshe punëve imagjinare dhe të sigurohet që Durrësi të mos përmbytet. Përfundon reagimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim Durrës. Ndërkohë, 2 ditë më parë, prefekti i qarkut Durrës Roland Nasto, në një intervistë për Adrianet, deklaroi se hidrovori Porto Romanos ka punuar me kapacitet të plotë gjatë ditëve të shoqëruar me rreshje dhe ka mbajtur peshën kryesore të largimit të ujit nga qyteti dhe rrethinat e tij.